Kryesia e Kuvendit të Kosovës me datë 3 shkurt ka caktuar mbajtjen e seancës për votimin e kabinetit qeverisës nga mandatari për kryeministër Albin Kurti. Kryetari i Kuvendit të Kosovës Glauk Konjufta u shpreh optimist për arritjen e një marrëveshje me LDK-n, derisa latë kuptohet se nuk do të japë tërheqje nga pozita e krye parlamentarit. Mbledhja e kryesisë ka vendosur që seanca plenare për krijimin e qeverisë së Kosovës të mbahet të hënën më 3 shkurt në orën 11, u shpreh Konjufta. Krye parlamentari foli dhe për marrëveshjen eventuale televizjes vetëvendosje me lidhjen demokratike, ku u shpreh optimist për një gjë të tillë. Për mundësitë e dorëheqjes së tij nga pozita e kryetarit të Kuvendit, Konjufta deklaroi se është koha e emrimeve dhe jo e dorëheqjeve. "Nuk mendoj që në Kosovë është koha e dorëheqjeve, por e emrimeve," tha ai.